disa mendime që doja të daja me ju për reality show më të ndjekur në Shqipëri, Big Brother. Më thoni në komente kush e ndjek Big Brother këtu. Mendoj që ky reality show është një eksperiment shumë i mirë social dhe një eksperiment shumë i mirë psikologjik në fakt, që vërtet shfaq në pa karakterin, pasigurit, frikrat, traumat, historit e gjithë secilit. Më vjen mirë në fakt që publiku, me sa kam kuptuar, shqiptar, vlerëson vërtet njerëzit që kanë qetësi, dinë të menaxhojnë mirë situatat e ndryshme dhe nuk i marrin gjërat personalisht. Gjithashtu më vjen mirë që kryesisht dominojnë mesazhet pozitive për shoqërinë shqiptare, përmes patjetër drejtuesve të emisionit dhe opinionistëve. Por gjithashtu edhe pjesa e menaxhimit të emocioneve në fakt nga të gjithë banorët, ne e dim tashmë që menaxhimi i emocioneve është një nga aftësitë më të rëndësishme që do na duhet në jetë dhe besoj që ky show vërtet e tregon këtë. Përmes këtij show vërtet kuptojmë se në fund të ditës të gjithë njerëzit motivohen dhe bëjnë gjërat që bëjnë sepse janë të motivuar nga emocionet e tyre apo jo, nga mënyra se si do ndjehen apo nga mënyra se si bëjnë të tjerë të ndjehen. Dhe e kam thënë shpeshherë që mbase në kulturën tonë nuk i kemi vënë kaq rëndësi pjesës emocionale, por çdo gjë në jetë që ne bëjmë është sepse duam të ndjejmë diçka. Pavarësisht kush fiton, sepse kjo për mua është e parëndësishme, besoj që është e rëndësishme që modele të ndryshme t'i ofrojnë publiku shqiptar dhe mesazhe të ndryshme të vlerave të ndryshme t'i ofrojnë publiku shqiptar në mënyrë që ne të dim pasaj të vlerësojmë se cilat janë ato vlerat më të rëndësishme dhe që kanë më së shumti prioritet në jetën tonë dhe të ushqejmë publikun me vlera të forta, sepse patjetër kjo do ketë një ndikim më të gjerë në shoqëri. Më thoni si mendoni ju në fakt për këtë show Big Brother, a ndiqni apo jo dhe cilat janë disa nga përshtypjet tuaja?